Rrjedhimisht në rastin e manastirit Pronave, ngrit çështje se kush ka qenë pronar para prak, për çfarë arsye është bërë dhënia pronave. Pra, gjitha këto analiza është dashtë bëhen në parim për të bërë një vlerësim real se a ka qenë vendimi diskriminus ose jo. Pastaj gjykata ka mund vendosë që nuk është diskriminus ose është diskriminus. Por një interpretim i tillë ka munguar nga gjykatat pikrisht për atë që e thash, sepse këto prona nuk janë legalizuar për shkak të vendimit 97-s, por për shkak të një ujdie që është bërë politikisht nga UNMIK-u me manastirin e Deçanit në vitin 2009. Praktikisht është e kotë që edhe politika të kërkoj sot një rivlerësim, sepse nuk e quan të drejt këtë vendime etjere etjere, por ka patur kohë që kur ka dhënë vendimi Gjukata Supreme në 2012, më pas Gjukata Kushtetuese në 2016 dhe sot jemi në 2024, ne janë kujtuar pak vonë për të kërkuar një argumentim. Gjithatë, në thelb, nëse flasim për sot, pra për te zhveshjes politike të këti vendimi, është zbatuar vendimi i 2012 dhe më pas Gjukatës Kushtetuese të 2016. Pra, përball këtij fakti jemi sot. Po, patjetër, prandaj prej ka kohë kur unë dhe pjesëtarë të tjerë të Akademisë Shoqërisë Civile kanë bërë thirrje që ky vendim të zbatohet, përkundër kompleksitetit historik dhe politik, ne kemi vendime të gjykatave të rregullta vendore të cilat duhet të zbatojmë. Ato janë finale, pa marrë parasysh pëlqyeshmërisë ose jo të tyre, dhe është një obligim i sëmundimit ligjit dhe për këtë arsye mendoj edhe institucionet e Kosovës kanë marrë një vendim të duhur duke vendosur që të zbatojnë atë përkundër prononcimeve ose vrejtjeve politike që mund të kenë, të cilat janë legjitime. Por mendoj që është një hap i mirë, veçanërisht në pjesën që ndërlidhet me Këshillin e Evropës, që të përçojmë një mesazh se Kosova është vend i sëmundimit ligjit, i zbatimit të vendimeve të gjykatave vendore e kështu me radhë. Mendoj që çështja e kompleksitetit të pronave nuk përmbyllet me këtë. Shumë shtete tjera që janë bërë shtete anëtare të Këshillit të Evropës kanë hyrë duke mos e zgjidhur paraprakisht çështjet e pronave. Shqipëria është një shembull jo i mirë në atë drejtim. Edhe ka, prandaj për këtë arsye, sfundmi kam shkruar se si Kosova duhet të krijojë legjislacionin e duhur paraprakisht, që para se të futet në Këshillin e Evropës të adresoj me legislacion çështjet e pronave kontestuese. Mund ta kërkoj edhe këtë çështje, mund ta kërkoj edhe këtë çështje, mund ta rikthej edhe këtë çështje. Kjo çështje tani më është e përmbyllur. Nuk ka më shans pra, edhe nëse Kosova bëhet pjesë e Këshillit e Evropës, nuk e kthen dot. Por megjithatë ekzistojnë me qindra në mos më shumë raste tjera kontestuese të viteve 90-ta, të cilat vazhdojnë të mbeten të pasgjidhura në Kosovë, qoftë objekte fetare ose çështje tjera pronësore, dhe është rëndësishme që Kosova të nxjerrë legjislacionin e duhur që të shmangë probleme të çështjes së pronave të pasaj mund të kalojnë në nivel të gjykatës së Strasburgut.